Skënder Abazi shpëtoi jetën një turisti grek i cili përfundoi në ujërat e detit të Vlorës si mbështjell me parashutën e tij. Sapo e pas, Skënderi, një peshkatar në këtë qytet, u fut në ujë dhe i shpëtoi jetën. Zoti Skënder, unë të falenderoj dhe të përshëndes. Faleminderit. Do më thuash pak momentin e parë që ju e pat turistin grek. Çfarë mendua? Cila ishte frika jote më e madhe në ato momente? Nuk më shkoj mendja për asnjë lloj frike për vetëm në arsye se unë atë po e ndiqja nga pa do të thënë momentet sa kish filluar që të bënte defektin, sa kish nuk e di. Po? Sa bëni ata dhe po e shkonin gjithë njerëzia. Ngrita kokën e pas që si gjithë tjerët. E pas që filloi pastaj po binte poshtë. Po në spirale binte. Plot. Dhe vetëm ti u fute në ujë për ta shpëtuar. Unë isha me mjet. Unë ca isha zhveshur, dola nga deti, nxora rjeta, nxora gomone në tokë. Në kohën që ai filloi të binte poshtë, sa futa gomone në ujë, ai ra në ujë. E shtyta gomone, pastaj me gjithë rroba siç isha, ndeza motorin dhe i vajta shumë shpejt. Fati i ti, edhe aftësia juaj në fakt. Po. E keni patur komunikim ditët në vazhdim me turistin? Apo nuk ju ka kërkuar? Po. Si është? Shkova dhe në spital. Është mirë, ka ikur dje, ka ikur në shtëpi. Ishte mirë, vetëm kish probleme me brinjët. Nuk e shëmbjekuën çka kish patur. Çfarë të tha? Të falenderoj? Gjithmonë më thosh, vinte dorën zëmër, Efkaristopoli, më dhe nuk e di. Edhe më përqaponte, edhe ai dhe dy vëllezërit e tij. Ata ishin turistë të tre, kishin ardhur të tre në Shqipëri? Jo, dy ishin këtu, jo, ata fluturojnë me balona. E qofse shikon një balon tani, nuk e di. E dallon dot në horizont? Po. Ata janë profesionistë me smuravesh, më vonë. Po. Edhe bëjnë manovra mbi ujë, gjithmonë det jo në tokë, se pora në tokë harohen. Zoti Skënder, keni një mesazh për të tjerët? Mesazhi dihet vetëm një është, kur shikon njeriu në nevojë, nuk do menduar dy herë, po do futur apo t'i japësh dorën ta ndihmosh gjithçka. Ky është humanizmi, nëse shpëton një jetë njeriu. Unë jam çam vetë me origjinë. Dhe gjova që t'ishtë, po pse se le grek mund të mbyte ndaj këndej, thash unë mbi gjitha ne jemi njerëz, më intereson origjina se nga vjen ai. Unë tani dua të ndalem pak me që e nisëm dhe po e bëjmë këtë intervistën, përveç rastit që ju na treguat, gjithë këto vite që ju jeni peshkatar në Vlorë. Do më thuash pak si është dita e një peshkatari? Gjithmonë ropa atje. Ngrihet të mëngjes, mbledh rjetat, po. I pastron, do shethi peshkun, do jedhi prap, do vetën esme prap në punë. Edhe na ka thënë kohë e keqe, dhe jemi rrezikuar vetë. Po ndonjë ndihmë, keni nga shteti ju peshkatarët? Ne kemi zgjidhur vetë njëri tjetrin. Me telefona, flas tani kohën e teknologjisë, në që telefoni. Ne gjithmonë kemi gjetur ngrosit e njëri tjetri. Sa mund fitoj një peshkatar, pak a shumë? Është një gjithë qesharake. Ju e bëni më shumë për pasion? Edhe më kryesore është pasioni, se unë kam të rjetën në det edhe patë nuk mund të ridot. Cilat lloje peshqish rritet në brigjet e Vlorës? Cili lloj peshqi? Të gjitha. Çepe, oktapod, kallamar, barbun, koce, merlut, saragua, tono, pallamit, qefull, gjithçka. Murra, gjithçka.
Keni Po, hasur nuk ka si ka patur. ndonjë krijesë të çuditshme se shohim her pas here ndonjë peshkaqen që del? Atëre, peshkaqen kanë kapur deri në 8 kg. Peshkpullum. Aha. Kanë kapur një herë breshk, e kam lëshuar. Kanë kapur një 2-3 herë delfinat vegjël, kam ngrisur jetën, i kam lëshuar. Së fundmi kanë kapur një specie që s'kisha parë ndonjëherë në jetën time. Ajo është me tërmën specie s'kam parë kurrë në jetën time. Skënder, Ato mos e ka flatërat e qiren. nuk ai ishte shumë i bukur dhe krahët i ka si shqiponj. Interesante. Sa kohë ka që i ke kapur këtë? Ndonjë muaj, ndoshta më pak. Mirë, unë të falenderoj për bisedën. Faleminderit juve. Faleminderit shumë dhe juve.